Rrugët e qytetit të Klosit janë pajisur me kosha të vegjël mbeturinash. Kjo nisme e bashkisë Klos vjen pas problematikës së krijuar në kohë me mbeturinat e konsumit të përditshëm që përfundonin në rrugë. Për ta zgjidhur këtë problem është bërë vendosja e koshave të vegjël në rrugët e qytetit, për t'u ardhur në ndihmë qytetarëve që mbeturinat e vogla që prodhojnë gjatë ditës t'i hedhin aty. Drejtori i Drejtorisë së Shërbimeve në bashkinë Klos, Jetmir Dedolli, tha se ky investim pritet të ndikojë në një mjedis më të pastër. Po ashtu dhe doli u shpreh se në vijim i gjithë pastrimi të territorit të bashkisë Klos do të bëhet nga kjo e fundit, ndaj kërkon bashkëpunimin e qytetarve. Të kusha, jo të përdorën për vend depozitim mbetjesh nga biznese apo familjar. Këto janë kusha vetëm për kalimtar. Së shpeti ne do marrim dhe një fushat sensibilizimi për ndërgjegjësimin e bizneseve, familjarve dhe qytetarve për gjendjen e pastrimit të qytetit. Duke nisur nga fakti që pastrimi, shërbimi, ofrimi i shërbimit pastrimit në qytetin e Klosit ofrohej nga një firmë private, të cilës kontrata i mbaron sot, si shërbim ne do ta ofrojmë vetë si bashki dhe bëj thirrje që të bashkëpunojnë me neve të gjithë qytetarët për të pasur një ambient sa më të pastër. Kjo bashki ofron shërbim të grumbullimit dhe tërheqjes së mbeturinave në 30% të territorit të saj, vetëm në ato fshatra ku ka rrugë të asfaltuara. Njësia Xhibër mbetet e vetmja që në të gjithë territorin e saj nuk e përfiton këtë shërbim.